ye evet mian ke dünya düsi tikern kuş sika nokat yeter nan siti knaçna erin kurtani ni tub fmi nana kerit pa ulod pa umersit tan ve gailen tuna i bajt para kohe shpirt. Përshëndetje, si jeni? Me vim për zonjë në gjela. Si jeni? Vim që ke ditë lindje nësa. Vim nga stafi së Pizza Online dhe kemi një surprizë për ti. Të urojmë edhe 100 vite të lumtura. Faleminderit. Këto janë për ju. Faleminderit. Venin tan kërkusen dushja jon, se ne kështu të therrasim. Ti je njeriu me zemër më të madhe që kam njohur në jetë. Nën nuk është vetëm ajo që të sjell në jetë, nën është ajo që të rrit. Se ti kur erdhe në shtëpinë tonë na gjete të vegjël, ti na rrite, na mësove, na burrërove, na martove dhe tani ti je ajo që po rrit nipat dhe mbesa. Është vërtet se nga gora jon si ke dëgjuar kur fjalën nën ose mami? Të kërkojmë shumë djesë për këtë dhe të na falësh, por ti e di shumë mirë se ne të duam tamam si të ishte nëna jonë biologjike. Jeta dhe fatet e saj na bashkuan dy palët me dëshira të cunguara, duke plotësuar ne si nën të dytë dhe të ne gjetë fëmijët tuaj. Dada gradualisht me jetën na martuat dhe krijuan familje tona, ne dy motra dhe vëllai jonë në kujdesin tuaj. Një ide gjeniale sodhi një dritë shpresë për ty dhe vëllain ton për të bashkuar jetën, vëllai jon Fati dhe mbesa jote Monda, duke rritur katër nipa dhe mbesa si gjaku jon ashtu dhe gjaku jot. Sa mirë datë të kesh nipër dhe mbesa si të fëmijëve tu. Se ti e di që ngrohtësie të japin Stefano, Meri, fëmijët e Mirës, Ergi, Ajdi, Ajlena, fëmijët e Janës dhe fëmijët e Fatit Mondës që janë pika dobët për ty. Flavio, Miko, Miki, Samu dhe Arisa. Të gjithë këta që përmendëm së bashku me babain ton të urojmë 100 vite të lumtura dade. Jetosh me shëndet sa më të mirë, pasi miraku jon për ju ky është. Ta gëzosh me një për dhëmbesa me shëndet dhe harmoni familjare dada dhe babi jon. Ju duam shumë dhe një zëri ju urojmë 100 vite të lumtura pra nesh. Nan prej teje shumë kem lyt, edhe fëmit ti mi kerrit. Ashtë vështir hakut me të dal, inshallah na i ban halal. Shumë falendim. Ka gjë, t'jeni shnësh da, dhe kur shumë dhe shumë. Shumë falendim. Nuk ka muj të qpesh me tërë, tash që vetë jam bo me fëmi. Ta na dërë të të ma mirë ti di. Qdo më në qërë
Lëshkaj